Hajde më thuaj mua se çfarë fëmijëri e ke pasur. Për shembull, përse zemëroi nëna jote me ty më shumë, më thuaj. I rregullova të gjitha kanaqet e turshive dhe i qellova. Ajo u zemrua me mua për këtë. Me të vërtet? E di çfarë më lëndon më shumë? Çfarë? Në këtë dhomë, gjithmonë kam menduar për ty, kam ndërruar. Në këtë divan. E imagjinoja se si do të pinim kafe bashk. Kurse nëna ime do të piqte kuleç për ty. Dhe unë do përpiqesha t'i haja. Ajo do të zemrohej me mua. Do të vi vajza jo ngjylajshe. Tani mund ta hash vetëm këtë, Barbaros. Nëna ime engjëllore do të ishte edhe nëna jote. Ndërsa unë isha duke menduar për këtë, doli që nëna ime të vodhi nga krevati. Ti je këtu, duke qarë për gruan që të vodhi nga krevati. Unë jam djali i saj. Mund të qaj. Por ti po qan, pikërisht për gruan që të vodhi nga krevati yt. Më dhem shumë kjo, e di? Unë nuk po qaj për gruan që më vodhi nga krevati im. Unë as nuk e njoh ata. Unë po qaj për gruan që të lindi dhe e rriti të dashurin tim pa një baba. Do të vdes për zemrën tënde të bukur. Sa shumë të dua. Gjithashtu edhe unë. Shumë madje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم Po, zotëri, sigurisht. Zotërinj, mbajeni derën fort në rregull. Mos lejo askën të hyj brenda. Ashtu, rruga jonë përfundon këtu, thuaj miru pafshim për pak kohë. Gjano, hajde kujdes për këtë rast. Mos u shqetëso, varet nga vetja ime. Oh, sa shumë që të dua unë ty. Vetëm po ta di se sa shumë edhe unë të dua ty. Ma jep kokën këtu. Mergjan, do ta fitosh këtë ndeshje. Si mund të fitoj tjetër? Ti edhe ja edhe ti këtu. Ja. E mban mend në premtimin që më bëre. Mendon se ajo do t'jetë dakord? E çfarë po thua ti? Ditën që u takuam ajo gjithashtu të pyeti nëse ishe i martuar. Edhe si kur ti kishe propozuar asaj atëherë, ajo do të kishte rënë dakord. Mirë, ti operohu së pari, pastaj unë do t'i propozoj. Ti po më shantazhon mua? Më kujtohet. Derisa të dalë unë s'qithe. Këtu, si ta rregulloj këtë këtu? E më premto tani. Të premtova, por a është e mundur këtu. Bira, mund të qëndrosh lart me Xhanit? Largo. E po, për çfarë po flisni ju fshehur azi ashtu?
Çfarë ju intereson juve? Kjo është në mes nesh, o Zoti i madh. Merxhani, unë do të pres këtu. E di. Edhe do të kthehem e shëndetshme në mëngjes. Po, kjo është e tëra. Shkojmë. A u bë shumë nxehtë këtu? Hë? Është shumë nxehtë apo jo? Bir, jemi afër sallës operacioni, s'mund të jenë nxehtë. Vlla, jo, mos fol kështu. Shiko, unë këtu po djersitem. Gylajshe eja, le të marrim diçka për të pirë. Hajde. Mundet? Jo që çfarë do të pini? Çfarë do të pinë? Le të blejmë diçka, ta pinë ujë. Si është puna? E çfarë jemi ne? Mos jemi bagëti? O zot, o zot. Ka pak kafe me shku me emrin e secilës se shqiptoj dot. Nga ato s'dua, se kishte dhe aku. Vlla, nuk mund ta shqiptosh emrin e tij, por si do të thras atëherë dhe do ta blej? Të lutem mos. E gjete veten ti, Barbaros. E kuptove, Barbar. Zoti le të bëj ç'të doj me mua. E kuptova sinqerisht. E kuptove pra, Barbar? Sikur të mos e kuptonin se çfarë do të propozohej. Vlla, imagjino situatën tonë. Sigur Kara të kthehej në dasëm. Zepkin, Kara ka vdekur. Dikush po luan me ne, kuptoje dhe haroje Kara. E qartë? Haroje fare. Barbar, çfarë po kërkojmë këtu? Kafeteria është lart? Si do ta bëj unë këtë? Gylajshe. Koha po kalon shumë shpejt, apo jo? Shumë. Ashtu, kur ndahem nga ti, atëherë koha nuk kalon fare. Pra, si të ketë ndaluar. Të ndodh dhe ty kjo? Më ndodh? Mirë. Më vjen mirë. Ti prit këtu, unë do të kthehem me njëherë. Përshëndetje. Po vje dhe lule nga kopshti i spitalit ti? Nuk po vjedh, po bëj vepra të mira. A, o zoti mat, e çfarë është ka që mirë kjo? Çfarë të intereson ty, motor? Jam i zënë, nuk e shikon? Motor? Si të them, të thras teze? A ashtu, a mund të më thuar diçka të bukur, sikur... Përshëndetje, dashur. A mos ka ndonjë problem? Jo, cili mund të jetë problemi? Nuk i di. Ti më thuaj çfarë do të jetë? Më shiko mua. Ti a je e martuar? Unë nuk mund të merre me ju. Ai, kështu do të ikësh pra si idiote. Edhe ty, Barbar, të lumt pra, nuk mund t'i thojë se kam një të dashur, turp të qof ty. O, zoti madh, unë pas kam një të dashur? A nuk ke? Po ne çfarë jemi? Nuk e di. Çfarë jemi? Po, Gylajshe, dua të pyes diçka. Je e martuar ti?
Sigurisht që jo. Atëherë tani ke menduar të martohesh? Me mua. E mendova. Dhe rezultati? A do bëhet kjo? Shumë mirë madje do bëhet. Po më thua po, ha? Do të martohemi? Po, Është e vërtet? me të vërtet. Jetë e kur. Pra, Çfarë u bë? në fakt, i kërkova Xhemalit të na blinte unaza, por pa pritur, kur u bë kjo kështu më kupto, nuk mund ti mund të durosh për pak kohë pa unaz? Nuk mundesh Gylajshe. A ke fjalën për këto? Ti ku e gjete këtë, hë? Unë nuk dua të ta prish surprizën tënde, por nuk dua të të gënjej ty tani. Unë i zgjodha këto unaza për ne. E pash në makinë se ishe i shqetësuar atë ditë. Edhe pra, nuk je zemëruar me mua, po jo? Si mund të zemrohem me ty, moj? Hm? Gylajshe, shiko, pavarësisht se çfarë bën, nuk zemrohem me ty. Ashtu? Po. Atëherë? Vajzë more edhe për mua? Unë e zgjodha pa tjetër? Unë të heci me unaz në gisht e ti jo, edhe ashtu të gjitha vajzat po të shikojnë ti o zot të zot. Zgjate gishtën të shohim? Zgjate? Këtë unë do ta vendos.
Si është gjendja? Çdo gjë është ashtu siç doje. Shkëlqyeshëm. Pa mirë. Ne jemi bërë një dyshe e mirë. Zojanaz, unë bëj gjithçka për shefin, e din ti. E di, pa mirë, e di. Pse duhet kaq shumë kohë që të vish? Vizitova varrin e Menderesit. O, zot. Menderesi u vra. Sezosh? Çfarë shikon, bi? E godit e veten plotësisht. Atëherë burri yt do të ndaloj së pëlqyeri ty, dhe kjo nuk është e frikshme sepse të kesh një bashkëshort të tillë të shkon ty. Tani, të gjitha ata që e din të vërtetën për mua, vdishen. E vetmja gjë që mund të më fajsojnë mua, janë të dhëna që ke lënë ti, Suat i dashur. Kështu që ata të dhëna nuk duhet të dalin as pak, e dini këtë. Pa mirë, hapja gojën këtyre se po thon diçka. E doj fshi të gjitha të premdoj. Eja, të lutem, na lër të ikim. Të lutem. Suat i dashur, si ta di unë që nuk e kopje ti? Ma thuaj këtë? Ai do të fshi gjithçka. Fshie Suat, apo jo? Dua të heq qafe këtë ferë një herë për gjithmonë. Për zotin do i fshi të gjitha. Të premdoj, na lër të ikim. A u beson ti atyre? Me këto fjalë unë nuk i besoj as vetes. Ai do t'i shes gjitha. Gjitha regjistrimet sapo të largohet nga këtu, ju siguroj për këtë gjë. Jo, në të vërtetë do t'i fshi të gjitha. Të premdoj se do i fshi. Qepe tani. Çfarë po bëjmë tani, le t'i vrasim? Le t'i vrasim pra t'i varosim dhe jam mërzitur dhe jam lodhur nga këto. Nuk ka vrasje, daj? Unë nuk jam vrasëse. Unë jam një nënë, e dini këtë? Për këtë arsye, unë ju ofroj para. Para? Shumë para. Ju nuk do t'i nxirrni asnjëherë ato kaseta dhe unë do t'ju jap të gjitha paratë që dalin nga sigurimi i jetës së Menderesit. Vërtet mbes thua për këtë? Prit një minutë. Atëherë do të jetosh në paqe edhe ti. As është mirë? Jemi dakord, apo jo? A jemi? Trego, jemi dakord. Në rregull. Shkëlqyeshëm. Pa mirë, le t'i zgjidhim shokët. Tani, për ditë të tëra këtu askush nuk të gjeti, apo? Ha? Po të mos ishte ushqimi dhe ujë do të kishe vdekur shumë kohë më parë, apo jo? Ha? Nëse mendon se do t'i marrësh parat, dhe atëherë në këtë rast do të nxjerrësh të gjitha të dhënat, më mirë mos e bëj këtë. Sepse atëherë Nazmia që pretendon se është nëna dhe jo vrasëse, nuk do të ketë asgjë për të humbur, a më kupton për këtë gjë, apo jo? E kuptoj, premtoj. Asa jo nuk do të më lejoj të vras, sepse ajo është nënë e jo vrasëse, e din këtë gjë i nderuar, hë? E vërtet? Ju do të vdisni këtu dhe do të bëheni ushqim për kafshët dhe zoq, sa më kuptove? Në rregull, premtoj. Pa mirë, meri këto për këtu. Her. Lëri këto në një vend të mirë ku askush nuk mund t'i shoh. Ne ngadalë kemi larë të gjitha mëkatet e së kaluarës, që të shikojmë tani drejt së ardhmes. Do të shohim, dhe ne nuk ecim përpara pa parë prapa si yt budalla që është në varr tani, e kuptohet. Mos u ofendo me mua, të lutem. Pasi doni t'ju tregoj rrugën, pasi don trashëgimin e Ayuboglu, dëgjom shumë mirë tani, me kujdes duat më dëgjosh.
që tani e tutje, a do të më dëgjosh? Mirë mbes, ha? Tani e tutje do t'jetë si që thua ti. Mirë. Shko dhe mos ja trego veten askujt, në rregull? Kush është ky? E di që e hodhe fëmijën në plera. Çfarë ndodhi pra vajz? Kush është? Kush është ky daj? Ha? A i Suati? E di që e hodhe fëmijën në plera. Jo, vajz, çfarë Suati sa po e lirua më të ç'është kjo që thua? Kush është ky daj? Kush është? Mendova se e hoqëm qafe të kaluarën. Kush është ky? Kush është ky?